Zoti do t'ju jap një shenjë të mrekullueshme. Ja, virzra do të nxisë, e do të linë një djalë, e për emër do t'a quaj Emanuel. Të fale më hirë plot, Zoti me ty. Mos ki frigo, Mari, sepse ke zjetur hirë për para hyjt. Do të mbetë e shtatë zënë, e do të lindjesh një djalë dhe nxitja erë me Jezus. A i do të jeti malë dhe do të suat birë hyjt të jetë lartë. Zoti hyjt do të ja froni e Davidit, atit e ti, dhe a i do të mbretëroj për gjithpot mbi shtëpinë e Jakobit. E si do të mund të ndohë kjo, ndërsa unë jam virgjër? Shpirti shejt do të zbrez bi ty, dhe fosia hyjtjet e lartë do të mbuloj me hien e vetë. Pra ndaj kë femi do të jeti shejt. Biri hyjt, e kushëria jote Elizabeta për të linj një djallë. Ajo se mbatë bërojnë, eshte muaj në zashtë. Me të vërtet, nuk ka zetë e ba mundur për hyjt. Unë jam shërbetoria Zotit, me ndoltë si që theti. Elizabeta, Mari, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti krahërorit tënd.
nga e pata fatin të vite kun nëna e Zotit tim. Ja, por sa zëri përshëndetje sa të arriti të kun, foshnja kërceu për kraharorit. E lumja ti që besove, se do të bëhet ajo qka është thënë për i hyjit. Shpirtim e madhëron Zotin. Shpirtim me hare i prohorit i hyjit, shëlbuesit tim. Sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtorëve të përvojt. Qese, që tani, të gjitha presni do të më quajnë të lumtur. Sepse pun të më dha, bëri për mua, hyjë gjithë pushteqë. I shejtë është e mëri ti. Më shira e ti, brezni me brezni, për ata që nderojnë. E tërgoj fuqin e krahut të vetë, i hodhi poshtë që dhimet e krenarve. I rëzoj princat për froneve të tyre, e i lartësoj të përvujtët. Me të mire i mbushi ata që s'kishin që të hanë, e të pasurit i nisi duar thatë. I ndihmoj Izraelit, shërbëtorit të vetë, duke si e në menë më shire, si u apati përmtuar e të vetan. Në të mirën e Abrahamit, e të pasardësve të ti, në amshim. Zakari! Jo! Do t'a quajmë Gjon. Por, askusht në fisin tuaj nuk mban këtë emër. Gjon, është emri i ti. Qofë bekuar Zotë i Izraelit, që e pa dhe shpërblev popullin e vetë. A e ngritë shpëtimtarin tonë në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit e vetë, si shpati premtuar kohë më parë, me anë të profetëve të ti të shenjtë. Se do na shpëtoi për armiqtë tanë, dhe për i dorës së gjithë atyre që na urrejnë, se do bëj mirësinë që a premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mendë, beslidhja ti e shejt e betimit që bërë në të mirën e Abrahamit, e do të bëjt e mundshme ti shërbejmë pa frik, të shliruar nga armiqt në shejtëri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës son. E ti o djalosh do quash profetit e i të lartit, sepse do shkosh për të përgatitur ullët e Zotit e për të dhënë dijeni i popullin, se hyjt do të shëlboj duke ja falur mëkatet në sajt e zemrës së dashur të hyjt ton, që do na dërgoj në pasi prej qellit diellin për të shëndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për të drejtuar hapat e tyre në ullën e paqes. Thank you.
Jozef, biri Davidit, mos ki frikë ta marrësh Marinë, të fejuarën tënde, sepse femija si u zu në të, u zu për vërtet të shpirtit qenë. Ajo do të linjë një djalë, e ti zitja emrin Jezus, sepse ai do të shëlboj popullin e vet prej mëkateve të tij. Kush është në këtë orë? Mirëmbrëma, njëri mirë. A ka vend për dy persona? Jemi të lodhur dhe grua ime është atzan. Më vjen keq, por shtëpinë kam plot dhe nuk ka vend për ju. Heja Mari, shkojmë dhe shojmë në një vend tjetër. Mbrëma njëri mirë. Mbrëma. Kave në shtëpin tuaj për dy persona, sa për të kaluar natën. Jemi të lollur dhe grua ime është atzan. Jo, nuk kemi vend. Daloni. Atje poshtë ndodhet një kasolle. Dhe në të është një grasht. Ndoshta mund të merrni gruan tuaj dhe të kaloni natën. Më vjen me të vërtet keq, por unë vetëm kaq mund të bëj për ju. Faleminderit. Eja Mari, të shkojmë atje ku na fal. Thank you.
Mos keni frikë. Unë do t'ju sjell një lajm të mirë. Një gëzim të madh për mbar popullin. Sot në qytetin e Davidit ju lindi shëlbuesi, Krishti Zot. Dhe ja shenja për ta njohur atë. Do të gjeni një foshnjë të mbështjellë me shpërgenjë e të vënë në një grasht. Eja një pra të nisemi për në Beklehem. Në fillim ishte fjala, e fjala ishte në hyjnë, e fjala ishte hyjnë. Prej saj u bë çdo gjë, e pa të nuk u bë asgjë. E çdo gjë që u bë, e pati në të jetën, e jeta është drita e njerëzve. Drita është ndritin e errësirë, e errësira nuk e pushtoj. Drita vërtet që është ndrit çdo njeri. Erdhi në botë. Ishte në botë. E bota u krijua prej saj. E bota nuk e njohi. E këta, si bëri bitë hyjt, as gjaku, as prirja mishit, as prirja njeriut, por hyji. Erdhi ndër të vetët, e të tit nuk e pranuan. E ata që e pranuan, u la zotësin të bëshin bitë e hytë, atyre që besonin në emrin e hytë. E fjala u bën njeri, e banojnë ndër ne. Ne e pam lavdin e ti, atë lavdi që prej atit i përket birit të vetëm, plot hirë e të vërtetë.